Para 16 orësh policia e shtetit na ka njohur me një operacion të suksesshëm, kështu e kanë quajtur nga departamenti kriminal i policisë kriminale në policinë e shtetit, por gjithashtu një lloj bashkëpunimi me partneret e agjencisë federale amerikane. Ju po ndiqni disa pamje të cilat janë publikuar vetë nga faqja e policisë së shtetit, sepse është deportuar në Shqipëri për të përballur me akuzat për disa vepra penale një 54 vjeçar në kërkim ndërkombëtar, I cili në vitin 2013 kishte arritur që nëpërmjet një vendimi gjyqësor të lëshuar nga gjykata shqiptare të deklarohej I vdekur në vitin 2003 në Amerikën Latine. Sikur se përmendat pak edhe pak më përpara, është dënuar me 25 vite burg nga autoritetet gjyqësore italiane. 54 vjeçari ka tashmë disa vepra penale me të cilat mund të është dënuar. Disa prej tyre janë Bashpunim në organizat kriminale, rrëmbim personit, tentativë zhvatje, shkelje të ligjit për armë dhe trafik droge në sasi të mëdha. Disa vepra penale, por nuk pëndale më tej se vlen për të diskutuar me Fation Softën, ekspert I sigurisë, e cilin e kemi në lidhje Skype. Mirëmëngjes, zoti Softë, mirë se na erdhët. Mirëmëngjes, ju falënderit. Është konsideruar si një operacion I suksesshëm I policisë kriminale në një lloj bashpunimi dhe me institucionet ndërkombëtare. Si e keni parë? I suksesshëm apo pak I vonë? Së pari I suksesshëm sepse në fund fundit një person në kërkim I dënuar nga një gjykatë italiane me 25 vite burgim arrin të identifikohet, të lokalizohet dhe të arrestohet dhe të sillet para drejtësisë për të gjykuar dhe për shumë vepra të tjera penale për fshirë dhe mashtrimin që nërmet një organ I gjyqësor arrin të japë vdekjen e tij. Por edhe shumë me qenë se është një person I kërkuar nga disa shtete për vepra penale, për aktivitete kriminale, për pjesëmarrje në organizime të grupeve kriminale, të trafikimit të lëndëve narkotike në sasi të mëdha e tjerë. Por ky është një problem për ata persona të cilët I konsiderojnë të zhdukur apo të humbur apo të vdekur dhe ja mbas 20 vjetësh është në gjendje një person të identifikohet si I gjallë. Tani, këtë nuk kuptova, zoti Softa, nëse mund të shpjegoni pak më thjesht, në vitin 2013 kishte arritur që nëpërmjet një vendimi gjyqësor të lëshuar nga një gjykatë shqiptare të deklarohej I vdekur në vitin 2003 në Amerikën Latine. Si mund të ndodhë një lloj falsifikimi I kësaj natyre? Ligji shqiptar I lidhur me vdekjen e personave, pra ka një regjistër në gjendet civile, ku në këtë regjistër janë lindjet dhe martesat dhe vdekjet. Në rastin e personave të cilët janë të vdekur, mënyra e çregjistrimit të tij apo deklarimi I vdekur vjen kur ka një raport nga mjeku dhe apo nga eksperti ligjor në rastet kur është bërë kryerja e kufomës. Dhe mbas dorëzimit të dokumentacionit në gjendën civile arrin që të marrë një dokument e cili lejon varrimin e tij. Mirë po kemi rastet personave të cilët janë zhdukur për shkak të fatkeqësive natyrore, për shkak të aksidenteve ku nuk mund bëhet identifikimi, atëherë ka një ekspert I cili firmos dhe deklaron në një procedurë verbale për vdekjen e personit. Ose në rastet e personave të zhdukur që nuk gjendet kufoma, mbas 2 vjetësh mund të deklarohet I zhdukur dhe mbas 4 vjetësh, pra mbas 6 vjetësh, I bie që nga një person I interesuar brenda familjes mund të kërkohet deklarimi I vdekur. Softa, këtu mund të ketë ndodhur në rastet që po shpjegoni në mënyrë teorike dhe si ndodh dhe si procedurë. Mund të ketë ndodhur që për rastin konkret të ketë qenë një familjar I tij, I cili ka firmosur. Dhe a mund quhet bashkëfajtor nëse me që është gjetur I gjallë? Pa tjetër që është në bashkëpunim, sepse për aq kohë sa një familjar apo një person I interesuar I familjes së tij ka kërkuar të shpallet I vdekur, kjo nuk bëhet nga gjenda civile, po bëhet me vendim gjykate. Pra paraqitet në gjykatë, deklaron dhe mbi këtë bazë deklarimi gjykata merr dhe merr një vendim për të deklaruar të vdekur. Dhe ky është ai që themi bashkëpunimi. Pra, nëse kjo vdekje ka ndodhur jashtë territorit shqiptar, siç është rasti në Amerikën Latine, po. Atë në raste të tilla janë procedurat dhe dokumentacioni që vjen nga ai shtet. Nëse në rastin konkret nuk kemi një deklarim të ardhur nga ai shtet, por kemi një vendim të gjykatës shqiptare. Dhe kjo ka ardhur mbi bazën e kodit
i cili përcakton dhe rastet kur kemi zhdukje apo vdekje të personave. Zoti Softa, në Amerikën Latine, nëse ka një lloj informacioni të kësaj natyre, dihej që jetonte, punonte, kishte vite që ishte zhvendosur për të jetuar atje, pra ka një lloj informacioni pse, çfarë ndodhi atje në Amerikën Latine që u desh të zhvendosi, pra të largohi dhe më pas të shpalli i vdekur atje? Nuk kam një informacion, por fakti që është dënuar dhe kërkoi nga drejtësia italiane për ekzekutimin e një vendimi me dënim e burg për 25 vitesh. Spostimi i tij për shkak të aktiviteteve e para për të shfutur nga drejtësia italiane që ishte një person kërkim dhe gjithmonë vendet të përshtatura, siç është Dubai, Amerika Latine, apo vendet të tjera, të cilët janë vende ku mund të fshihej dhe mund të shfutosh drejtësisë. Sigurisht ndrimi i identitetit, përgatitja e dokumentave të tij me disa emra, të paktën me tre emra të thënë deri tani, ka bërë të mundur që të ishte i pa identifikueshëm. Pastaj largimi nga ky vend, nuk e di nëse mund të ketë pasur dhe atje veprimtari kriminale dhe mund të jetë i kërkuar nga ky vend. Nga Amerika Latine e keni fjalën. Nga Amerika Latine, arrestimi i tij është bërë në Michigan. Dihet si është gjetur, pra për pjesën se ju thatë, po thoni pak më përpara që ky e ka ndryshuar identitetin e tij sa i përket edhe pasaportave fallse që besoj do ketë ndërruar. Dihet si është kapur, ka qenë në një ka hyrë në një institucion, ka qenë duke kaluar nga një shtet te tjetrin edhe mund të identifikuar në pjesën fizike apo si është kapur personin në fjalë? Ky ka qenë një bashkëpunim midis policisë amerikane, shërbimeve të saj me policinë shqiptare. Fakti që janë marrë informacione lidhur me identitetin e personit, pra aq kohë sa është raportuar dhe nga gjykata shqiptare apo nga informacionet marrë nga Shqipëria si një person i vdekur mbi por pa identifikuar vdekjen e tij. Pra mbi bazën e një vendimi, thash në këtë formë që mund të shpallet me vendim gjykate mbi bazën e kodit shqiptar. Por mollësira dhe informacionet e tjera sigurisht që presin se sapo kemi një person të deportuar në drejt Shqipërisë, i cili do të hetohet qoftë edhe për mënyrën e dhe aktivitetin që ka kryer në këto shtete. Po, do të thotë tani një pyetje kam, pse deportohet ky person në Shqipëri kur në fakt është gjykuar nga gjykata italiane dhe nëse mbani mend herën e kaluar kur keni qenë në studion ton, ne kemi folur për një rast të ngjashëm, por në fakt është deportuar në shtetin në cilin në fakt janë ngritur akuzat për X vepra penale. Pse jo në shtetin italian dhe pse në shtetin shqiptar? Së pari, koha për cilën ai është dënuar është mbi 20 vjet. Dhe për aq kohë sa ka mbi 20 vjet, ka një parashkrim të kodit penal i cili mund ta shmangatë nga ky dënim. Dhe momenti i kërkimit mund vi për shkak të origjinës tij, pra mund ke qenë në kërkim edhe nga policia shqiptare dhe merë përparësi për shkak të origjinës së vendit nga i cili ai ka në shtetësin e vetë. Pa tjetër që këtu në bashkëpunim me policinë shqiptare dhe bashkëpunim dhe me policinë italiane, do të ketë një rihetim, me qenë se rritë shfaqet pra personi është i gjallë, dhe do të rihetohet për shumë vepra penale të kryera në disa vende përfshirë dhe Italinë. Dhe mund të kemi një rigjykim, po themi, të disa vepra penale për të cilën ai jo thjesht është dënuar, por për vepra penale të cilën është kryer, i ka kryer dhe mund të shikohet dënimi i tij. Përfshirë dhe mashtrimin, sepse ka mashtruar institucionet shqiptare për këtë vepër penale, e cila sigurisht është e dënueshme. Po, do ndalemi edhe këtu se duhet të pyes pak edhe për çështjen e bashkëpunimit. Ndërkohë po lexoja pak tek deklarata e policisë së shtetit që thuhej që Leonard Dëmnella do të jetë subjekt hetimesh në Shqipëri për ngjarje kriminale të ndodhura kohë më përpara në vendin ton. Pra, përveç akuzave dhe veprave penale për cilat akuzohet ky person në fjalë, për cilat në fakt është dhënë edhe 25 vite burgim, ky është dënimi dhënë edhe nga gjykata italiane, mund të shtohet një lloj dënimi për vepra kriminale që mund të ndodhur në vendin ton? Kjo ka qenë dhe një nga ato motive për cilën Shqipëria e ka shpallur në kërkim, pavarësisht se në rastet e kërkimit apo në rastet e dënimit, vepra penale në moment që personi vdes, ata pushojnë. Po. Po për çfarë dyshohet? Pra dyshohet për ndonjë vrasje? Për shpërndarje droge? Unë nuk kam një
Po, ndoshta aktivitete kriminale lidhur me vrasje, lidhur me droga, se këto janë ato për cilën ai është marrë dhe në territorin italian. Pra nuk është specifikuar. Vepra penale të kryera në territorin italian kanë qenë shpeshherë të lidhura, sikurse kemi parë që në rastet e shumë personave të dënuar, veprat penale kanë qenë të lidhura dhe me vendin e origjinës. Vepra penale ku është kryer dhe në bashkëpunim me kë dhe në cilët territori janë kryer këto vepra penale. Pra jemi në këtë situatë në cilën po shpjegojmë që është i dënuar për këto vepra penale nga gjykata italiane, por ndërkohë ka dyshime se mund të jetë përfshirë edhe në vepra kriminale që ka ndodhur në territorin shqiptar. A mund të ndodhë që nëse personi rrëfen dhe tregon të vërtetën për pjesëmarrjen e tij në vepra të cilat kanë ndodhur në të shkuar në vendin tonë, të mos dënohet më shumë se sa 25 vite? Nëse bëhet bashkëpunëtor me drejtësinë? Nëse do të bëhet bashkëpunëtor, duhet të rrëfejë jo vetëm për aktivitetin e tij, por edhe për aktivitetin e personave të cilët me të cilin ai ka bashkëpunuar dhe mund të kthehet një bashkëpunëtor të drejtësisë. Por disa vepra penale të cilët kanë kaluar 20 e sa vite, pra 20 vjet, një pjesë e tyre janë të parashkruar. Por nëse ka element të rinj, të cilët mund të rikthehen veprën penale, atëherë në këtë moment mund të rigjykohet kjo veprë penale në kushte të reja. E kuptoj, të largohemi. Varet gjithmonë nga të dhëna të reja, të cilët mund ta pasurojnë me element të rinj mbi bazën e cilës ai është të dënuar. Por për rihapjen e dosjes dhe për rihapjen e çështjeve penale që kanë qenë në dyshim të tij. Mund të përfshihen në proces gjyqësor si bashkëpunëtorë dhe familjarë të tij, të cilët e kanë fshehur faktin që ai jetonte dhe e kanë shpallur apo kanë qenë pjesë e këtij bashkëpunimi që e ka qenë vdekur, që ka vdekur. Ky është një hetim që do të ndodhë sepse mjafton të shkojmë dhe të hapim procesin gjyqësor, kush ka qenë personi apo personat të cilët kanë kërkuar për të shpallur të vdekur personin. Dhe a ka pasur komunikime ndër vite me këtë familjar dhe me familjarë të tjerë, dhe cilët kanë qenë persona brenda familjes që kanë pasur DNA dhe e kanë fshehur, po themi, ekzistencën e tij. Sepse nuk ka mundësi një person, edhe pse është shpallur i vdekur, mos ketë pasur komunikime me familjarët, forma, mënyrës e si ata kanë komunikuar, për të reguar që kanë DNA për ekzistencën e ti dhe kanë fshehur, duke deklaruar nërmet dokumentave shtetërore, sepse deklarata, para të shkosh të marrësh vendimin, ka disa deklarime të cilët duhet t'i bësh. Pra, dhe po gjykata mund të jetë pjesë e këtij bashkëpunimi? Po mjafton dosja për cilën ai është, mjafton të shkojmë tek vendimi i gjykatës, koha në të cilën është bërë 2013, a mos gaboj, për shpallin e vendimit për vdekjen e ti. Gjykata, cila ka qenë gjykata, e cilët rreth ka qenë, dhe mjafton të hapet dosja, dhe është shumë e qartë ajo për cilën kush kanë qenë dëshmitarët, apo kush kanë qenë kërkusit për të marrë këtë vendim të gjykatës. Tani zoti Softa, institucioneve shqiptare në rrëmet dokumentacionit. Ose ndoshta nëse do ketë edhe ndoshta një përfshirje të tyre. Zoti Softa, duke folur për këto rrëngjet që bëhen dhe fshehjen e këtyre të dhënave duke rezultuar një herë si të vdekur, më pas duke kryer gjithë procedurat, po na kujton pak edhe rastin e Ervis Martinajt, sepse flitet, sepse është folur për gjatë muajve të fundit, herë në studio televizive, herë për zhdukjen e tij, herë për faktin që ai ka vdekur, herë që fshihet, herë që përdoren, që herë pas herë dalin video, momente të ndryshme nga fakti se ku është parë për herë të fundit, me kë ka komunikuar për herë të fundit. Janë raste që sigurisht sjellin pak përbashkët. Ju si ekspert, shihni ndonjë lloj ngjashmërie me këtë rastin? Ka një ngjashmëri sepse kodi civil thotë që momenti kur një person shpallet i zhdukur është ai momenti i fundit në të cilin personi flasim, ai momenti i zhdukjes në durrës. Ajo datë, nëse do të kaloj 2 vjet, një i interesuar i familjes së tij mund të kërkojë një vendim në të cilin shpallet i zhdukur. Dhe mbasi të kalojnë dhe 4 vite të tjera, po një person i interesuar i familjes së tij mund të kërkoj të shpall vdekshmërinë e tij, vdekjen e tij. Dhe nga ky moment personi me vendim gjykate mund të jetë i vdekur. Por realisht
jemi në këto kushte, kur nuk është rasti I parë, po ka dhe shumë raste të tjerë ku nga mafia apo mafioz të njohur të në historinë, qoftë edhe të mafisë italiane, janë zhdukur dhe janë shfaqur mbas 30 vjetësh, mbas 20 vjetësh. Një rast tipik. Ato kanë ndryuar identitetin, kanë bërë ndërhyrje estetike apo ndryshime të fytyrës, të pamjes e tjerë dhe janë futur duke bërë jetën e tyre normale. Sikur se ka qenë një pizzajol që ishte në Francë u arrestua, një tjetër që ishte në Spanjë që u identifikua dhe u bë e mundur arrestimi I tyre. Pra ka plot rastin në këtë botë. Dhe a mund tjetë një skenar I ngjashëm edhe me rastin për cilin jemi duke diskutuar edhe për rastin Ervis Martinet, pra se po shpjegoni se ka ndodhur dhe me bandat italiane, ndryshime kirurgjikale, një njoftim që personi rezulton I zhdukur dhe më pas I vdekur, mund tjetë edhe ky rasti apo jo? Në gjykimin tuaj flas. Po mund tjetë sepse e kam thënë që Martina ishte njëri shumë jaftë nga mënyra dhe nga inteligjenca, I pasur nga ana ekonomike, me lidhe dhe me njoje si në strukturat policore, në drejtim të organeve ligjzbatuese, në botën e biznesit, me lidhe dhe ti ndërkombëtare, si në Kosovë dhe vende tjera, ishte një njohës shumë I mirë I mundësive të mashtrimit dhe të depërtimit për të kaluar nga një vend në një tjetër, sepse her pas here ka kaluar dhe në territoret tuaja dhe rikthimi I tij. Pra mundësit dhe lidhjet e tij janë që ai mund të jetë ndoshta brenda, ndoshta jashtë territorit dhe këto format e fshehjes të largimit deri në momentin e marrjes së një vendimi për të vdekur pra që kosa nuk është ku forma e tij, patjetër që mund të jetë përsëri një rast I ngjashëm me të. Tani do të sofë kam njohur një person disa vite më parë I cili ishte një person që mashtroi me piramidat, me sistemin piramidal dhe nxorri një njoftim që ishte vrar apo kishte pas një aksident në Maqedoni. Jam habitur kur e kam parë në aeroport në Romës duke më thënë që hajde të pim një kafe. Jam habitur sepse personat e tillë nuk është se e shpalli me vitin. Pasa vitesh, por mashtroi, pasa vitesh e takuat këtë personin në fjalë. Pas shumë vite. E kam takuar mbas 10 vjetësh. Dhe ai kishte nxjerr njoftimin, pra familjarët e tij kishin nxjerr njoftimin që ka vdekur. Kishin shpallur një njoftim thjesht nëpërmjet këtyre formave të mashtrimit apo shtylla edhe nëpër këto njoftime të familjarëve dhe ndër më kohë personi jetonte në Suedi. Në Suedi ju tha jetonte në Suedi se keni dhe nuk e di a është më, por jetonte në Suedi. Çfarë ju tha e kam parë në aeroport? Patet mundësi të komunikoni apo vetëm e pat? Shpreh habin dhe ishte momenti I shkëmbimit dhe ai mori drejtimin tjetër për drejtim Suedis. Jetoj në Suedi tha dhe nuk kisha rrugë tjetër për të jetuar. Por këto ishin ato forma që mashtruan një pjesë qytetare për ushqyer dhe një zëvendës ministër ku ai jetonte me qiran në shtëpinë e tij. Me idenë që do t'i jap para, do t'i jap fond vite, do t'i jap me përqindje të tjera dhe ishte një nga ata persona të cilët janë larguar qytetarëve, sepse drejtësia nuk është se pati një kërkim apo një kërkesë pra, ndaj arrestimit të tij. Këtë doja t'ju pyesja në fakt, drejtësia për rastet e këtyre mashtruesve që në atë kohë ishin pjesë të piramidave, nuk e di, drejtësia pati një lloj kërkimi për personat të cilët ishin të përfshirë apo vetëm gjykimi popullor? Që kërkonin paratë e tyre mbrapsht. Ka qenë gjykimi, nuk ka pasur kërkim nga drejtësia. Ka qenë ajo forma që personat merrnin para, zhdukeshin, kanë pasur denoncime të personave për lekët e humbura, për firmat piramidale të krijuara, po. Për firmat piramidale, por për një grup caktuar njerëzish që ka pasur kërkim apo kanë kërkuar arrestimin e tyre. Një pjesë tjetër që kanë qenë në nivelin e sudës apo nivelin e të tjerëve, këta persona pastaj kanë lundruar në dëm të ekonomisë së shqiptarëve. Dhe atyre personave të cilët kanë besuar tek ajo mrekullia që paraja mund të rritet nëpërmjet parash. Do të softa në momentin që një person shpallet I vdekur, sidomos kur bëhet fjalë për eksponentë të botës së krimit, edhe një farë mënyre janë edhe prova të cilat e faktojnë këtë gjë. Policia, gjykata ndalon se kërkuari prova, ndalon se kërkuari për të? Çfarë ndodh si procedurë? Provat ndaj personave të zhdukur, për personat të zhdukur, më pyetët apo jo?
Mm-hmm. Po, personat cilët janë në shpallur të zhdukur apo të vdekur nga familjarët e tyre, por janë eksponent të botës së krimit. Çfarë ndodh? Pra si procedurë për krimet cilat kanë kryer? Ngrin apo është policia ndërkombëtare që kërkon, vazhdon të kërkojë për ta? Për aq kohë sa personi është në kërkim, personi është në kërkim të Interpolit apo të Europolit, dhe nëse do të jenë në gjurmë apo informacionet të cilët mund t'i japin për vendodhin e ti, bëjnë arrestimin e ti. Por nëse kanë kaluar vite dhe nuk ka informacione, disa herë dosjet ngelen të pezulluara, por jo të mbyllura. Dosjet vazhdojnë të jenë dhe rihapen në momentin që ka informacione. Ja, për shembull, rasti konkret, kanë kaluar 20 vjet, edhe pse personi ishte e shpallur i vdekur, përsëri në momenti që pati një informacion, që nuk e dinë çfarë dhe si është bërë e mundur identifikimi i tij, patën arrestimin dhe kthimin e tij në territor. Dhe tani rifillon hetimi për vepra penale për të cilën ai nuk është gjykuar. Mirë, këto vepra penale, mashtrimi që ka bërë gjykatës dhe të tjera mund të bashkohen për të marrë një mas dënimi. Pastaj, nëse ka një rikërkim nga Italia, jo vetëm për dënimin e dhënë, por dhe për vepra tjera të cilët mund të shtohen atij dënimi që kanë asaj me dosje për cilën është dënuar, atëherë mund të kemi element të rinj që Italia mund ta kërkojë për veprat penale të kryer në territor italian. Zoti Softa, ju falenderoj, u nduam pak zbulojmë nga ky misteri dhe se si rrjedhin dhe se si kryhen këto metoda mashtrimi edhe nga eksponentët e botës së krimit. Ju falenderoj shumë që u kishim. Ndërkohë